Vjen përgjigja e parë e presidentit Vladimir Putin ndaj sanksioneve ekonomike të Perëndimit. Shefi i Kremlinit firmosi një dekret që ndalon eksportin e lëndëve të para. Putin pretendon se qëllimi i vendimit është të garantojnë sigurinë e Federatës Ruse dhe funksionimin e pandërprerë të industrisë. Kabineti rus duhet të vendosë 48 orët e ardhshme se cilat vende do të preken nga masa që do të jetë e vlefshme deri në fund të vitit 2022. Vendimi u bë publik vetëm disa orë pasi Shtetet e Bashkuara vendosën embargo ndaj importeve të naftës dhe gazit rus dhe pasi Britania e Madhe tha se do të hiqte dorë nga varësia ndaj naftës ruse deri në fund të 2022-shit. Masat pritet të kenë efekt përkeqësues në tregjet e mallrave. Përveç eksporteve masive të naftës, Rusia është gjithashtu furnizuese globale e dritrave dhe metaleve. Në një deklaratë ditën e mërkurë, Kremlini tha se Shtetet e Bashkuara i kanë shpallur luftë ekonomike e Rusisë dhe se Moska do të mendoj seriozisht se si do të veproj. Zëdhënësi Dmitri Peskov deklaroi se Rusia ka qenë dhe do të mbetet furnizuese e besueshme e energjisë.